Atin. Okej, për pak sekunda da kemi në studio drejtorin e shëndetësisë në Prishtinë, zotëri Izet Sadiku. Doktor Izet Sadiku ka kryer specializimin e drejtimin e sëmundjeve infektive. Domethënë, sigurisht në pandemi ka pas shumë punë. Ka qenë asambleist në kuvendin e komunës së Prishtinës dhe kryetari i Komitetit për Shëndetësi dhe Mirëqenje Sociale gjatë periudhës 2002-2007. Nga viti 2003, doktor Izet Sadiku ka shërbyer si koordinator i aktiviteteve për këshillim dhe testim vullnetar për HIV. Nga viti 2009 është asistenti angazhuar në Universitetin e Prishtinës në lëndjen sëmundjet infektive. Ka qenë shefi ekipit për kontroll të sëmundjeve infektive gjatë vitit 2012-2020. Nga viti 2013 deri në vitin 2019 ka punuar si shefi ekipit për kontroll të infeksioneve intrahospitalore. Ka ligjëruar në Kolegjin Rezonanca, në Kolegjin AB nga viti 2015 në lëndën sëmundjet infektive. Në vitin 2015 ka shërbyer si këshilltar politik i Ministrit të Shëndetësisë, ka qenë zëvendës ministër i Shëndetësisë nga viti 2015 deri në vitin 2017 dhe gjatë periudhës mars-qershor 2020. I ka rrëmë mas shtiri në kohën e pandemis. Po ashtu ka qenë pjestari UQK-s në Zollë dhe është veterani UQK-s, ka qenë i burgosur nga forcat serbe në periudhën 21 maj 3 nëntor 1999, po ashtu ko shumë e keqe, shumë e vështirë. E nga vitit 2019 është kryetari digës së 5 të LDK-s dhe antar i këshillit të përgjithshëm të LDK-s. Në zgjedhjet e fundit lokale është zgjedhur asambleisti i kuvendit të komunës së Prishtinës. Po ashtu aktualisht është drejtori i drejtorisë së shëndetësisë në komunën e Prishtinës. E ftojmë në studio, po e quaj edhe doktor, drejtor, Izet Sadiku. Mirë se erdhe. Përshëndetje. Përshëndetje. Si erdhe? A je mirë? Mirë, faleminderit ju si jeni. Mirë, faleminderit. Çu shikemi këtë ditë? Mirë, mirë, faleminderit. Sigurisht më mirë se vitin 2020 në kohën e pandemisë. Po, sigurisht. Edhe më lehtëshëm në funksionim. Edhe pse do bëna ka qenë një periudhë e vështirë, po shumë e veçantë, për si mjek, për aty se konsiderohet dhe i sot në gjatë zhvillimin e njerëzimit, do të thonë këto pandemi të mëdha, do të thonë sigurisht ka qenë pandemia COVID-19 do të ndikon një herë 100 vjet. Ne jamë se akoma shpeshta tash ajo. E tash ka gjë ato do të thonë më shpeshta, por ka 100 vjet e fund, do të thonë çdo 100 vjet ka pas pandemi. Dhe kjo tregon se do të thonë ty të jepet shansa, sidomos infektologëve, që me dhon ato sku luftë kur shkon ushtarak shkon luftë, me dhon vetë, do të thonë mendoj që edhe infektologët, por edhe ndërhime të tjera gjatë pandemisë që kemi dhënë kontributin që është pritë për qytetarët tonë dhe mendoj se konsiderohet edhe sot në analizat që bëhen mbas disa viteve që Kosova në, me kushte që ka pas dispozicion me numrin e stafit këtë, është një prej vendeve me suksesshme në menaxhimin e pandemisë. Do të thonë ka shkuar suksesshëm pa marrë parasysh prej vdekjeve edhe numrave që kanë qenë, por që rezulton që ka qenë i suksesshëm. Ne kemi vdekje në raport me shtetin e rajonit, që jemi një 200% më pak. Shumë se Maqedonia e Shqipëria, për shumë. Po, më interesan shumë ju si profesionist i sëmundjeve infektive, që treguat dhe e kemi si fakt që çdo 100 vjet ndodhin këto pandemit. Kjo e vitit 2020, që është dëmëllon pas 100 vjet dhe diku për afërsisht, a ka qenë ma e shpejt, ma të përgaditur, në që shme thonë, qytetrimi në krasim me të kaluarën. Unë besoj që pregaditje jo qatë shumë, për arsye se sidomos kanë kriju një koncept në edhe në fushën e shëndetësisë në botë që sëmundjet infektive janë të menaxhueshme. Zhvillimet e fundit që kanë bërë teknologjia që përpara shëndetit që nuk ka sëmundje dhe kemi plot klinika në vendet njore, sidomos këto vendet perëndimore, domthonë që kanë pahjek departamentet e infektives, ose kanë lënë nivel të 2-3 hapësira të vogla, po jo më, për shembull. Çdo të thotë nuk është më rëndësi. Ju ka duk që është e parancishme. Po. Dhe pastaj kur ka fillu pandemia ka qenë e pamundshme ti me kiriu për 6 muaj për 2 muaj ditë me bën një departament komplet me infektolog. A vendet e Jugosllavisë që në Ballkanit, domon janë trujtë sistemi i për shembull çdo vend ka klinikë infektive. Po. Jo edhe për ka klinikë, na për kemi 123 shtretër, Kroacia, Slovenia ka klinikë me 100-200 shtretër. Këto vende kanë ndihmë, i kanë ndihmë domon. Dhe por ajo çka është përparësi që ka qenë është që për shembull rasti që në zbulimi vaksinës për COVID-19 është bërë shumë i shpejt të COVID-i se të plëtë sëmundit tjera. Shumën, pandemija e fundit në nivel t'il ka qenë nëmën pandemija e gripit spanjol të qurë. E, pikrish. Aja ka qenë 1918-1920, edhe cila konsiderohet që ka mbyt atër 50 dhe 100 milion njerës.
kanë vdekur pse ai. Domthonë dhe vaksina është dashur me kaloni kohë gjatë. Ndërsa tash ta ke pasur edhe një rast i parë lajmëru domthonë 90 orë me 30-10 orë të vitit 2019 dhe me 10 orë të vitit 2020 ende pa bënë një vit i mirë jo na ka pasur vaksinën. Që në të kaluarën është dashur ndoshta 10 vite. Por që dhe edhe një çështje, metodologjia, më fal, vetë sorry çështë rrezikshme për shkencën është metodologjia punës së vaksinës së re që është botë Covidi që është provu për herë të parë, kanë ndihmuar shumë se ka krijuar një rrugë të ri në mjekësinë bashkëkohore për krijimin e vaksinave të tjera dhe jo keni rastin konkret tash për fillimin e përdorimit të vaksinës së kundër kancerit të moshkërive, që është provuar veç ka vetë testimi i saj të njerëzit, e që pritet që ka pas efekt shumë mirë si një vaksinë parandaluese, është bërë metodologji njëjtë, që do vana është hynë, jemi hynë në një epokë të re, sidomos krijimi të vaksinave ndaj plot smundjeve tjera që kanë rol parandalues me këtë metodologjinë që është kriju, do vana vaksina për këtë. Kjo po bjen që njerëzimi po mëson. Po, po mëson. Por që thatë që i kanë mbyll shumë shtete këto pjesë të departamentet të infektives, mos është për arsye se ka pas tendencë disa herë brenda disa dekadave me pas pandemi, por që janë parashit smundje infektive, por që janë izoluar. Po, shumë ebola kemi smundje, domon që është shumë vdekje për urse, domon. Shkon deri 80% vdekshmëria smundje, është shumë agresive, por që ka arrit me u lokalizu. Mirë, po ka do, sot, njëra jetetës, kjo globalizmi që ndodhë sot bot, i ka dhe negative. Se përket prapë smundje në gjitëse, e kemi pasur në pandemisë, se la për një mujtë ditë është prapë këtë botën. Se le njështë të mdo. Domon, e dyta është sot, gjithë një më shumë, domon, njerëzit jetoj me kofsht. Dhe zakonisht smundje të sot, edhe Covidi, janë ne në mjekësi qëmë zonoza. Zonoza janë smundje, domon, të kaxhe, po që mund bartën e njerëzit. E tash ju se shini, si profesionist, që shna ka ardhë Covidi? Se Kina atje, kombinimi, laboratori... Po, domon, realisht, tash nuk do të shajme hynë të banë... Se kanë kalu 4 vjetë. Po, kanë kalu, pa ende s'ka naj, edhe pse e bo hëllumtimi jutin që këtë presidenti Amerikan Biden ka angazhu një grup të njerëzve të banë me bo analizë ka ka o rruga që është orë, për ashtu se do banë konsideruat edhe frika do banë që punës laboratorë, se sot në Kinë si do banë s'ka shumë smundje dhe shumë shaktarë të smundjeve, që jetojnë me kafsh dhe zakonisht... Ashtë dhe përshka fushimeve, kafshë... Jep rushimit, sigurisht, do banë sa to jetojnë kafsh, po nuk jenë shaktarë të smundjeve të njerëzit. Edhe në një moment saktuar, ato mund bëhen, dhe kjo ka ndiku që plët edhe Amerika me dhanë fundën në Kinë, që me u përcjell pej ekspertëve çka është ndodhur me këto virus ose me këto shëtarë smundjeve gjithse të kafshët, mos po bëjnë ndryshime, mutacione që mund kalojnë te njerëzit dhe bëhen infektive, çka ndodhur me SARS-CoV-2. Prandaj unë mendoj që mund të jenë të dyja realisht rruga, mund të jetë përmes kohë, por mund të jetë edhe gjatë punës laborator të bëjë analiza. Edhe me dalë. Mu infektu dikush, mu infektu një punëtor, domthonjë që në për shkak të Wuhan përmendet si mundësi që është gjatë punës laborator është infektu dhe pastaj ai e ka provuar shumë për ditë njerëzit tjerë. E a beson ata që ka mujt dikush qëllimisht me përgatit? Shaktarët e smundjeve këtyre zoonozave janë produkte të armëve biologjike sot që përdoren në botë. Po. Edhe lufta biologjike që është bërë sidomos është zhvilluar pas vitit 2000, vitin 2000 mbas 11 shtatorit që ka ndodhur, domethënë ke pas plot luftë, domethënë për aty se këto përpunimi shaktarëve të smundjeve që bëhen laborator, ato pastaj janë shumë agresiv, dhe shumë më rezistenca ndaj terapisë që bëhen. Prandaj ekziston rreziku që mu përdor si armë biologjike, edhe pse në këtë rast unë nuk mendoj domethënë si ekspert, nuk mendoj që ka qenë kjo, po kanë mundë domethënë duke punuar analizat që bëhen të mikroorganizma ndryshëm dhe përcjellja e tyre aksidentalisht mu infektu dikush dhe pastaj më ndodh deri te hapës. Po kthehemi tek ju. Po janë ende teori mund të flasë konspirative. Po kthehemi tek ju. Në për shumë çka keni kalu. Unë i thash disa e pa tani parahyrje për ju. Faleminderit, po. Domethënë profesionist mjek keni tash po shkojmë me faza. Keni qenë edhe ushtari që kësë keni qenë i Burgosër, asamblejist, pjesë politikës, tani këshiltar normalisht, tani... Zëvendës ministrë, po zëvendës ministrë. Po që drejtori infektive gjatë pandemijës një përgjë. Po, edhe tash jeni drejtar i shëndetësisë. Cilin kështë me veqë u për këtyre? Që u konë me pështira, jo, s'po e marim kështë normalisht pëshën... Me fondo me obligime matë moja dhe me përgjësi, dhe banë ka qenë, unë mendoj, do në pjesë e pandemijë. Pjesa e pandemisë. Më rëndë se ka e punë në lukës. E si ushtarë si ke kalu? Po, edhe si ushtarë, do mënë, por, kom pas pas e vatën e më burgus, po prapë ka qenë ka pas periuda kur ti ke qenë ofenziva ti, unë në këmë qenë do mënë si
si presidenti shëndetësorë, nuk kam qenë domo si luftëtor kështu, po se keni shënuar aty edhe me, po. Edhe por esenca ka qenë që në pandemi, domethënë ka qenë kanë një situatë pa krahasueshme. Ti ke qenë brenda luftë, kur e dali jashtë institucionit, ka qenë shumë jeta ka vazhduar normal. Po. Shpesh dhe njerëzit e afër tu kanë mundë mësë me besu që është të ndodhë një gjë e tillë, sidomos në fillim të pandemisë, para që ka qenë diçka e re, e dyta domethënë ti me atë përveç që ke rrezikuar veten, ke rrezikuar edhe familjen dhe njerëz të afërt. Domethënë para që në fillim sidomos ka qenë shumë frikë, ka pasur edhe kolegë që për shkak të një ndapi familjes kanë jetuar vet. Po. Ka marr banesë private për shkak të frikës që ka pasur minë vogël, edhe mos po e shkakton ose i ka pasur prind në banesë, për frikën që mund të infektoj prind dhe mos më përsëritet. Që është reagojmë për në mars vitit 2020. Man, pra që më për të regoj vetëm një përvoj një rasti, sa kanë me njerëzit, sa kanë pas panik. Një ishte ende në këshëm rast në parë, në adikon shkurt kemi fillu me bo vakcinim, testimit e vazhdo ushme të atyre që nërë për vendeve ku kishte pandemi, së nësë Italia, edhe më kujtot ka orë një student ka qenë i Italis, edhe i që orë dhe i këtu dhe në basë të namnezë që e morë, na, a i nuk kish shenja për në infekcion. S'kish kontakte me dikën, edhe për i qarojnë të ashtë, ju si pas të një informatave, nuk keni arsye me u bo testimi. Po. Se në që se bo testimi, ju du me nejtë spitalin 24 orë me marë rezultatit. Po. Thani, tha, mirë, farimdete, do të apo për për sprintin. A, okej, okay, po, anë shkushpe, po. Po, që ka me thonë, me prind, po. A, i për thotë, tha, për një jo mërë që farë, tha, re aty, tha, re bënë testin, re në spital, të e të vjetë testi. A, e po, dhe vetë që reagoj, shumë ashtë, a dhe i bënë për panike që shkiru, po, dhe për fëmi, edhe dhe ke qartësuat ja i efektu, në pasaj me orë, dhe pasaj kur erdha, e poshë që reagojta, erdha ofru për inë, ta qëre, në kom një fëmi tjetër me aftësit kuvizuara. A, okej. Okay. Edhe kom shumë frikë që më spëndodhe dhe që shkom unë, që shkom i përretuaj. Ta që në reagova ashtë, po ju shkët ja merë mendja, dhe pasaj, dini, se nuk e testu nga, dhe banë, u bindaj me shku me mi, po përdu me thonë që ka qenë shumë panike madhe, dhe banë, që dhe mos vitet, dhe banë, marës i shkurti, marës i vitit 2020, po, të prilin, tre mujtë e parë, por më mendoj që ajo knatësia, dhe banë, është që ne kemi arrit me dhonë shërbimin, nuk ka pa se komprimenta dhe prej emisioni. Kur pe që egziston e infektiva, se dhe mos onë një mastrutit infektiv, nuk ka pas periudhë matë vogël me kërkesa për pushime dhe vjetore dhe mjekësore se pandemi. A të pëthonë, stafi nuk jenë të rejtë aspektin? Asni të rejtë, asni të rejtë, me honë që unë jam i smutë, jam diqka i ljodhën, a bëndi mora një heqesh asnjerë, asnjerë. Luta ka qenë, mën, ka qenë të gjithë prej pastruzën infektiv, që da ta është doshtë me usilësur na, e dejte profesor tonë, shumë, që ka pas profesori që li ka qenë i lejum me gjitha kriteret për më liru për i punës. Ata jo më liru, po ka qenë kujdestari, ka qenë punë gjithë dhe bara me neve. Dhe kjo ka qenë i motiv shtesë që neve në ka po me qenë sukceshëm dhe realisht, mendoj që është regu që në kohën kur është e nevojshme, dhe bënë pëtor shëndësore e epin ato që ka piti për tyre. Unë edhe një pyqe tek pandemija, pasaj po dalim për isaj, se kemi edhe shumë qka për diskutu, por që po më interesan momentin kur ju keni fillu me ndje se po na vjen një pandemi, se jënë ditë se Italia që e përmendet, që shka qenë për ju edhe qka keni fillu me mendu? Qëta, na kemi fillu mas pari dhe bënë me... Ju personalisht, pa diskutu me konjekt, momentet që, se ju si profesionist, e këtë një tjetër... Që po jënë një fazë, si individ, që po lypë, ka mu lypë edhe një kontribut të ju ti veçantë. Se kemë qenë infektolog. Ka deshtë fati që ashtë me qenë, dëmban, infektolog, që dëmban me qenë në vitë partë fruktit. Po. Po të shëkon ortoped, ose kardiolog, ka qenë, ki posë obligime. Edhe me sforcu vetë, me thonë që i, edhe një periullë po njëtësore ti, që dëmë me thonë ato që ka këllonë për ti, 5 ditë që shkojme përfundu ti. Edhe unë pasaj, e kam fillu si individ, edhe në me 16 ose me 18 martim jam zëdhë zarenës ministrë. A, pikërish në atë kohë? Në kohë kur ka fëdhu pandemija, rasti parë, dhe më nëshme një majtë barë, dhe me 5-6 dite, dhe më jam zëdhë zarenës ministrë. Arsye pëse jam zëdhë ka qenë kjo. Pëse më konë me profesion infektolog, dhe ka fëdhu një kërkese madhe e komuna në atë kohë. Me pas një komunikim matë madhe dhe me ministrinë dhe me propozim të LDK-së një më shku me njëherë zarenës ministrë. Po, e me ministrin... Qështë ka qenë raporti, shumë korrekt, shumë korrekt. Se së ndalë, 24 orë, edhe a i ka qenë... Ska, të kërë vazhdimisht, do ma, na kemi qenë ekipi përbashkë dhe na kemi arrit, do ma, qaj puna përbashkë që është bo, do ma, na kemi arrit që me qenë sukseshë.
Ty nuk ka pas ndarje ti me këtë ose me këtë, domthonë, dhe realisht na kemi punu edhe ditën edhe natën sa ka pas nevojë, kemi shku kanë dhënë shpesh, atë rrymë që jo duhet një terapie veçantë, jo maska, për shkak të ke pas virus, ke pas maska, ke pas treg maska. Edhe kemi, unë mendoj që kemi punu ja 3 muaj ditë bashkërisht. Edhe pastaj në mas rames së qeverisë kurdi, unë s'kam qenë ma, s'kam vazhdu me qenë qeveri. Po, po. Edhe, po jem shumë ma i knaqë se më konë qeveri. Pra aty se kontributi ma i madhe e për në është në infektive. Ashtë aty, po. Në infektive. Po. Edhe pastaj dhe banë, kam fillu dhe banë në infektive për në vazhdimisht dhe banë. Deri në mars, në mars 2021, pastaj më bëhë drejtori infektives, dhe banë që më konë edhe. Realisht dhe banë ka qenë një sfid edhe një jetësore, ka pas periuda dhe banë edhe emocionare ka qenë. Ka ndodhur shumë prej orës 3 kur e ke marrë kujdestarin tani me gjest me të vdekur 4 njerëz. Që nuk është nuk ka qenë karakteristik. Nuk ka qenë ndonjë karakteristik, por për periudhën tjetër infektiv vdesin kogja rroll pacientët e me të vdekur 4 do vënë edhe me po vetën i pamundshëm, pa bëu diçka veç me përcjell, sot ka qenë domon edhe një farë rendimi emocional që e ke periudhë, e ke përjetuar ti si individ, por ai ka qenë motiv për mëshmonar. Domthonë realisht kur e bën sot një analizë në retrospektivë, domthonë e konsideroj domthonë që është një prej periudhave më të lavdishme të time si individ. Domthonë për arsye se aty në luftë ke shumë më dhënë kontributin secili. Po. Secili edhe ai që kon domthonë me fakultet edhe ky që ka qenë, që, por këtu s'ke shumë më dhënë secili kontributin çështë. Këtu njerëzit që më shumë dish kërku pejtynë kanë qenë infektolog. Pastaj edhe drejtimi të tjera mjekësore, por infektolog do më në shdojsh me qenë dhe unë mendoj që me atë ekipin që një pas të i falendur përmendë dhe një edhe për i falendur e profesor tonë, që kanë qenë ma djetër të na, por që ata kanë qenë motiv për neve. Kur të ka orë profesori cili ka pas drejt me shku në shpe, me së marrë heqë punë, po të ka orë vazhdimisht, ka marrë kujtë sari para me ty, sere ke thirë konsultime, të ka orë konsultime, e ka ndalë në punë dhe qëtunëve dilëve, gjatë pandemisë, sidomos vitin e parë, atëherë domthonë kjo ka qenë një motiv dhe besoj që kjo sot është edhe një reflektim që ka qytetari e ka ndaj neve. Domthonë si individ e shesh shpesh ato po i ngon Covid, se s'mundi më mend numrin, çast numri i madh që ka qenë qytetar dhe realisht un jam po thonë një i lumtur përkundër se ka qenë sfidë jetësore, po i lumtur që më ka dhënë shansa me u provu nat sfidë, me provu vetë, me sprovu vetën, domthonë me kontributin tim për për vendin e më kështore. E tani jeni si drejtor i shëndetësisë në Prishtinë. Do më dhoni bjenë që lidhët gjithka me kryqytetin, me gjdo hapsirë shëndetësore që ka të bëj në kryqytet. A lidhët diçka me QKU këna? Jo. Nuk lidhët. Nuk lidhët, se sa e dëgjove rastin që e ka sëllu? Po, e posh. E posh në bërë. Qënd në bërë. Po, në bërë e posh të fotografin, në fakt, po e posh. Apo ndodhë në për këto qëndrat? Jo, aty në fakt, po, aty dhe më nuk është qështje QKU, sa të aty ka, edhe në Prishtet ka qëndë, ka mujnë me orën qytetat, o? Po. Por, dhe më Prishtinja është të bo në fazën finale, është për me fillu me zhjithë këtë qështje, dhe më është një strehimore në pisën e Prishtinja Strejti të Ajvalia, dhe më mendoj që shumë shpejt ka me fillu. A kam qenë zhjithje? Po, ajo është zhjidhja, ata që mera se nuk është fushë e jeme që marrë me këtë, po është zhjidhja e vetme që është bëhë do banë edhe nivel të Kosovës, se të kemë dhe vetme e zhjidhja se kjo nuk është ma probleme që i Prishtinës, është probleme dhe i këjtë komunave tjera, dhe realisht kjo është edhe një problem se informatat janë që shpesh komunat tjera i fusin qëtë dhe i binë Prishtinë, po këtu në përpjesë, i shtinë në Prishtinë, ata mbesin pasaj, Prishtinë dhe banë ka qenë prioriteti i zotit Rama, i këtarit Rama, dhe banë realisht nuk me dojë që ai ka dhënë shembullin që edhe me këtë iniciativën që me sponsorizuar çdo qytetar që merr 150 euro me ekspenzimin, domthonë edhe kjo ndërtimi një strehimore për me fillu me grumbullu qëtë e rrugëve, unë më dojë që një zhjidhe dhe keme hinë një rrugë që ka zhjidhe, dhe më nështë një vërë. Ma kujtove shumë mirë, këmë qenë para disa jove në Zvicër, e takova një vojzë e kishë morë një qenë prej Prishtinës e kishu atje. Po funksionon domon kjo. Si ja kam nis me Leon. Ha ha ha. Ti më shumë zvicër. Po mi vaj, kish bu me leta me pasaportë me krejt. Shumë mirë. Domon është një shembull i mirë që përmendet ju, domon që me motivu dhe të tjerë, domon këtu që u habita domon. Se te fundit krejt, ajo çka na rrethon domon, edhe kofshët. Në bëjë domon, thash shumica smundje ose që janë kërstin për njerëzimin, janë shkaktar të mikroorganizmëve jetojnë te kofshët. Po. Ne duhet mi kontrollu, nuk duhet mi lënë jashtë ata me po çka po ndodhet me ato se shpesh mund na kthejeci Covid-19 që na bëhet pastaj ne bumerang. Ose kemi rastin me këto rrugë të ambientit. Po. Mos rrugë të ambientit që kemi bërë sot, ne kemi temperaturat 40 gradë. Në fakt ne jemi në një fazë kur s'ka me pas më dimër ose kemi qenë shumë shkurt.
ne edhe si shëndetësim Prishtinë, si vjet, kemi fillu me ndryshu qasje ndaj shërbimeve shëndetësore, me kushtu kujdes të veçantë shërbimeve që janë ndaj temperaturat larta, se këto kemi pas tash për ditëshmëri, s'ka me qenë veç këtë vit, ma naj se ndodhë si vjet me qenë vera në zhjetë, po këtë fatke si kemi pas edhe vitë në arshëm, e pishu me kemi edhe shtatorin, në shtatorin jemë sot e kitë 33 gradë, të mangë shu që kemi fillu për në qesh vazhdimisht kemi pas një ekip të urgjencës, për kundra apele më zdilin, jë ndonë njerë, se kam pas obligimin, që se ndodhë një me pas nevoj për ndim shpejt, për ekip, me qenë aty ekipi, se zakonisht shumitës të arve, levizit i kanë në sheshë, dhe gjatë, janë grubullu ma shumë gjatë verës, gjatë ditës, dhe kështu që e mundu pasaj gjdo aktivitet që është bëgjash verës, në pishin, dhe kemi që ekipit e urgjensës të na, që me pas sa ma ofër shërbinë urgjensës, mund që fillon me dallu konceptin që është dhënë shëndetësia ose për momentin tjetër po ndryshon koncepti i shëndetësisë. Ti për shembull problemet ortopedike. Me të folur, si ke pas probleme para 15 vjet. Nuk është marr. Po s'ka pas shumë, s'ka po, jo s'ka pas shumë, s'ka pas shumë, po ndryshon patologjitë e smundjeve. Sot i ki prioritet atu. Pse po ndodh kjo me mënyrë jetesës, mënyrë jetesës. Sot shumë fëmijë janë me teknologji, me aparata, do të thonë kanë rënë televizor, merr telefon, edhe ai sflet bëhet gjithë ditën 2 vjet i bën sflet. Një herë ditë ka 5 minuta, na edhe kanë edhe vetë japum na. Pa e lypa jetë që dojmë me qenë të lirët nga rëku me punë, që mere telefonin, mere këto iPad-in dhe rrit. A, e lënë qëtësi aty, a i pa folë, pa... A jo pa lëdhë, pa komunikim, a jo e rrit, që usaj ka pak për dispozita, njërë që shjetën, e bon matë modë, shëtë problem shumë dhe shtë të obeziteti. Gjëndratët e mija s'ka qenë obeziteti, o shtë me bo problem fëmija, prindi shumë e qëti mrena. Po... Së të ki problem shumë i qëti ashtë, se mrena arri vetaj. Pra ndaj, na dojmë ndryshu dhe qasë, për ndaj për shumë në Prishtinë, për shumë me uzim në administrativ që është sot nivel të Kosovës, për punëtorë shëndetësorë që punësojnë kujdesin bashkë shëndetësorë. Nuk ka drejtë me punësu lëkopet. Nuk ka drejtë. Nuk ka. A qashtë tashtë ministria ka po për vidit tashtë mund me punësu, a kërkesat janë me mujtë tërë presin jesin në rrënë. Tashtë që të më thonë, në që se diku i thuj ki probleme me komunikim fëmija, edhe shko prit 6 mujtë ditë ose një vjetë, a ke thonë kur gjë? Po. Sa ty që në limi është intervenimi sa ma jershëm. Fëmija në glasë parë, mos në intervenu taj. Edhe ne kemi, që kemi bo? Së kemi ne duar kështë, së kemi mujtë me punësu njerës, kemi bo bashkëpunime me një ojo që, që mirë me autizm, edhe me një kolegjë që mirët me Hajmerer, që mirët me lokopedi, kemi gjithë lokoped për tyne, ne kemi kryu hapsiren, kemi hapsira në qendrë kësorë mjështë familjarë, dhe që një 3-4 muaj kemi fillu me dhonë gjithë ditë shërbime lokopedike për qytetarë. A jë njëftu në qytetarë ta kanë... Besoj që jemi mundu me një mu, na kemi dhonë do më dhonë informata për mes rritëve sociale, timin në pastaj edhe për media, për mes kjune, me dhonë informata që ka lokoped në Prishtinë, i cili është jep shërbime gratis. Pa të në falas. Falas janë, se ju e dinë sot këto shërbime janë zosin këgja gjatë. Nuk është për një javë, dy javë, tri, po me vite të rra dhe shpesh janë ngarkume. Një javë ditë, antibiotikë edhe të kalën, do më kështu që kemi fillu me ndru ose obeziteti. Ne përshumë dhe bojmë që disa vite kontrola sistematike të fëmijëve. Çdo vit i bojmë 10.000 fëmijë në Prishtinë i bojmë vizitë sistematike. Të ketë fëmijë të klasët para, të 5-9, të bojmë vizitë sistematike, a bënë punëtorët mjeku. Për me po, cilat janë problemet që shqetësojnë këtë moshë. Pse? Para që se për mes tyre, ne krijojmë politika ku do të më forcu shëndetësia. Ne kemi po për në që këto mosha kanë njërë për sfida u kryzohet të kësaj moshës në bipesha. 26.2 në 2022 të kanë pas bipesh fëmijë të kësaj moshë. 26.2%? Tash këta fëmijë që sot i kanë 7 dhe 15 vjetë, e kanë 26% bipesh. Qëfar bipesh kanë me pas ta kur i pojnë 5-60 vjetë? Po së kjo është një para pri... Si vëjtë ata tashtë, ata veç rritit këj numri përqindja. Tashtë, nërsa sot smundjet kryesore që janë bëtë, smundjet kardiovaskulare dhe smundjet e sheqerit, faktori kryes, një prej faktori kryesor determinant për të smundje është obezitet. Ne duhet me punu me bo programe që e zvogrynë obezitet. Që do duhet me mënyra që ushqemi, që është bon me aktivitet fizike, me stimulu këto programe, me i ditë se cilë familja që ka do me bon, që është shumë ma mirë me anë një sandwich fëmis, e marë për shpijë, se me dole me ble fast food. Shpesh këm po, gjatë biseda që kemë bërë se pasaj kur ti është kontakt me nxonca, i bulizojnë fëmijë që morën dhe shenë për i shpijë në shkollë. A, kjo pas ka morë pasull, a, e pësë përdel s'ka fast food, në do me stimulua ta që morën për i shpijë. Do më dhënë është ma interesant me dalë me ble, sësa, me përgatit... Po i duket ma atraktive, me ble që kjo s'ka, e përsta ka morën për i shpijë, po jo, është ma shëndeshme. Edhe kur kjo arrihet, në mandë e, ose kemi pas, që, për herët parë, Kosovë ka fillu vakcinimin për HPV.
human papilloma virus, është një virus që shkakton infeksion të organeve, sidomos genitale, dhe këto infekcione janë shkaktari kryesor i kancerit të qafës mitës të femrat. 99% e kancerit të qafës mitës. Po flasim për fëmijët apo? Që ju paraqitet. Jo, te femrat e moshës, po infekcioni paraqitet domosdoshmë marrëdhënie seksuale, rruga kryesore e marrëdhënies seksuale. Edhe ç'a infekcion që s'po probleme te fëmijët, por është shkaktari kryesor i kancerit të qafës mitës. Kanceri i qafës së mitës është kanceri i dytë për nga shpërsia te femrat pas kancerit gjirit. Dhe ne kemi filluar këtë vetë vaksinimin, dhe ne kemi bërë një farë fushate, po them kogja publike domosdoshmë promovuese, dhe 80% e fëmijëve në Prishtinë kemi vaksinuar. Jem shumë larg komunave tjera. A do të thon ka rrjedh shumë mirë numri i vaksinimit të ne kemi bërë domthon për shkak të dhe edhe ende fushot. Po jem komuna larg më e mirë në Kosovë për numër përqindje të atyre që janë vaksinuar me human papillomavirus. E çka është problemi komunave tjera pse nuk e ndjekin? Ko hezitim. Për shkak të tash unë që e posh, shembull e mora pe informata pe kolit, cilat janë arsyet, a keni informata? Një herë pe arsyet është domthon që kanë, ndoshta për shkak të informatave të vogla, kanë domthon disa sidomos këto grupe që janë pak më fetare, me ato kanë hezitime. Hezitim. Ne do të bisedoj, unë personalisht do të bisedoj, pse këtë të kemi shumë bashkë një herë me pastin islame, me hoxhëllar, që ata me folja për xhaminja, me bin njerëz që kjo është e shëndetshme. Dhe ka një rol i më i madh është i hoxhës, më i thon merr vaksinën, s'e më thon unë. Po sa është krejt se shumë më shumë do bën, kështu që çdo por ne jemi të bëjë fushatën që e fillojmë nesër për kancer gjinit zyrtarisht. Po sa kemi muajin tetor apo që jo ne kemi shtator jemi, po ne fillojmë e kemi si mision me filluar me bë 3-4 muaj. Po. Jo vetëm muaj se fatkeqësisht sidomos femrat edhe moshkujt, po është numri të smurë meshkuj shumë i vogël, i femra shumë i madhë, si pas statistika më bucët, gjdo të ta femrë ka mu prejkë për kancerit qirit, por aje që ka është pozitive të kancerit qirit është që është rritë 40% mbi të shmëria për kancerit. Që është rritë mbi të shmëria? Të zbru herët. A, okej. Na me zbru herët, 40%. është rritë mbi të shmëria. Po. E ta që se ti përshemën, e ta është në që se ti ke po 60% mbi të shmëria për kancerit, viteve të fundit, tu ka rritë 24% se 60% që është rritë 40%. Po, po. Domthonjë që ka rënë mbi 80% e kisën mbi të shmenin, pi marëm hipotetikisht. Kjo tep që ty me luftu me parandalu, me zbulu herë, që zbulu të po analiza. Zakonisht, në që se ti zbulon pa i vrejt shenja të smundjes, gjosat për më qenë me posëve të trajtimi shumë dojnë. A që se smundja zbulon, kur te ke vrejt shenja të smundjes, është shumë më pak procesi i vonshëm i vonshëm më shku magjë dhe për këtë arsye ne kemi vazhduar që kemi filluar që me bë bazhat me çem periudha se gratë po them smuan gjatë 365 ditë nuk smuan vetë tur. Po. Dhe kemi filluar domosdoshmë që kjo aktivitet më bë vazhdimisht se kur kemi fushata që vitin e kaluar e ndryshon konceptin e pse njerëzit tu i bë çdo ditë informata, filloj me menu pak për shëndetin e vetë. Po. Edhe ne përshëm vitin e kaluar, në gusht kemi pas 80 mamografi për një muaj në kryqytet. Në tetor kemi pas 887. 1000% ashtu. Do më thonë rritje prej 1000%. 1000% përshëm. Pse? Po kemi prej gjithë dhe tjetës. Nuk kemi bo fushat veç mjek. Po. Po kemi bo të gjithë. Përshëm, qyshe kemi planifikum edhe svjet me bo prafërshit. Nesër përshëm kemi fillu, kemi fillu shumica studiove nesër, në mëngjes, ata që lëgjim përkohet e mëngjesit, ka me pas një majic me shenjat të ndërgjithsimit për fushatën e kancerëgjit si vjetë. Edhe ata një dy orë në emisionë, do më kanë me përmend arsye dhe kanë me përmend s'po ku pse për bojnë. Pas ta e fillojmë me një flyturim të gru aeroklubit Prishtina me paraglajt, që do t'jetë nga për qytet, me një reklamë për Race for the Cure, dhe pastaj grupi Alpine ora 7 e ka një lëshim, ka me bolëshim për i kambonës të katedralis që në natë rejës, dhe manë dhe... Po, realis... Ashtu kemi me qenë edhe ne me emisioni Reload, po, me përsi gjithat aktivitet. Man, edhe për programin ju, pastaj aktivitet tjetër është, jem të pregadit me ujë rrugëve. Do t'jenë në qarkullim 1 milion shishe me reklamë për Race for the Cure. E kanë kapokën e pink, edhe është reklama, që jemi sigur, 1 milion njerëz që e morën, ka banë qashtë, marën që kënë gjyra pink këtu të ujrëgove, që kënë thonja, do banë që është si vjetë, në gjithdo hapë, ne ndihmojmë njëri tjetër, është moto e si vjetë e vrapimit, pastaj finalja e Superkupës Kosovës, që morën basketbol me 11 shtatorën në Prizren. Ekipet që shkojnë finale ka me pasë
para lojës ka vesh një 15 minuta majicat në reklam, që këna bodhë vitin e kaluar, dhe ju paramendoni një ndeshje në finale ku ja 3.000 vjet. Po, krejt e marrin në krejt e marrin dhe ata fonsat pysin pëse ka vesh kërrejtore, idolit tina, që ka rëndësi për to që kjo, edhe qëllimi është me diskutu njështë dhe për këtë. Kemi ojtë ligjërata në për shkolla, në për gjaminja, në kish, dhe dhe mandë kemi rritë, dhe ajo që kemi promovu si vjetësht, që kemi jem të e bo me AMC-n, Action for Mother Children, me iniciativën e drejtoristun, kemi bo një udhërëfys, që bësaj promovojmë në të tur, që ka duhet me bo, rruga që duhet me ndjek një gruë e cila del pozitiv në një mamografi që e bënë. Që ose bënë mamografinë ajo, që ka duhet me bo me tutje. Na sot shpesh, a e din këtu pejnive dikush, në që ose del dikush një gruë e pozitiv, ka duhet me shku. A e duhet me thijen telefon dikën që është e smut, me honë qëre, në dorë pozitiv, ka me shku me tutje. Tash ka me pas që në që ose del pozitiv, duhet me shku në kirurgji të rakale. Kirurgji e të rakale, po nënë peqësaj orën të eqësaj orë. Në pas informatat? Po, informatat të saktë që e vetë me im gjitë. Jo me lypë. Pse? Aja mas pare do të me upë sekretin, do me fillu me pyt dikon telefon që kam dyshim për kancer gjinjët e kam e shku. Prandaj, po më dojme me ba do manë veprime cilat realisht e ndryshojnë këtë statë dhe e ka ndryshu, për shumë vitën e kaluar ka qenë njëra prej 10 fushata matë mira në Evropë që një ba Race for the Cure. Së është fushatë që bëhet Race for the Cure është një fushatë cila bëhet nivel të plëtë vendeve europiane, e që i dedikot është një pej vrapime dhe ecëve matë masët në botë që i dedikot në ndërgjësimit për kancer gjinit dhe për krajse grave që në kalu këtë smundje, dhe na bashkë me Renesansën që një organizatë që e ka drejtë në organizimit kësaj, ne viti 3 që bojmë bashkë dhe vitin kaluar kemi përqenë nërdhejt matë mira dhe manë në Europë, pas ta kemi bo në gjyrosin apo ndryshim në shumë objekteve me Pink, me 29 në tetur është Prishtina Pink, dhe ma është ditë e cektu, ma që ka me qenë shumica e funksioninë në Prishtin ka me qenë Pink. Kemi bo prapë një autobus të trafikut urban me reklam për Race for the Cure, dhe ku bëhet mamografia, dhe në reklam. Ajo që kemi bo vitin e kaluar ka qenë për herët parë që ka bo shumë bujë, shumë ka bo bujë dhe në vendet rajonet, jo veç Kosu, si vjetë kemi bo dhe ma ndryshe. Vitin e kaluar ka qenë linja 4 trafikut urban, si vjetë kemi zdo me drejturën dhe për i falendroj për bashkëpunimin që ka me ndryshu linjen, s'ka me qenë 2 mujë përshme në veç linja 4, po më bëdhe 3-shi, 2-3-shi, 2-4-shi, që me shku në shumicit e lokalitetet në kërëqitet me shku autobusi, me vrejt, pas ta janë shumë kompani, dhe banë që kanë përkra, Merdiani, ka me përkra, gaqme me përkra, Vipa Qipsi, dhe banë një shpreka të qëmëri që me përkra këtë aktivitet dhe qëllimi në është me përfshi sa ma shumë pore tjetës njëzore, për arqyë se kjo është një smundje, po thamë që sot është bo kogja e përhapur dhe porritet përhapje kanceri gjirë dhe arma kryesore që kemë duhë këndër kësaj smundje, krejt bute e ka me zbru para në fazat e erqë. Pra ndaj dhe ne po e bojmë. Në kësi janë në Prishtinë, në këtë ras, sa është e përgaditur për këtë smundje? Po, unë besoj asaj që saj të akon kujdesit parsur, ne jemi, pra i kemë 3 mamograf në Prishtinë, në mandë dhe ne kemë hapsirë të mjeftu, nuk ka rend për mamografë së që pritë. Nuk ka pritë, nuk ka... Në mëna kemi blidhë një mamografë, do më Prishtinë kërimi orë ne para 2 viteve, ta është të kemë 3 mamografë, jemë gachëm për vitë në ashëm, kemë planifikohet dhe një me blidhë, dhe me bo 4 dhe ne jemë të shërby, Prishtinë jemë të shërby, edhe për gratë që e komunave tjera që s'kanë mamografë. Shënë Lipjani, ta është ka bo mamografë, Fushkosova, Obiliqi, Vushtria, edhe për ju bëj ftesë të gjitha grave dhe vitin kaluar ka funkcionu, unë do të takon edhe me drejtorët e shëndësis të këtyre komunave, që të gjitha komunat, gratë të këtyre komuna mujnë falas me bo në Prishtinë mamografi. Doktor Kuan Aiku, po ju quj doktor, drejtor... Po doktor jam, doktor jam, dhe mund drejtori është pozit kalu, se po kjo do tje dhe mund, dërsa doktor jam dhe i sa... Po, këto që ka paracitëm, i pon me rezultatën fantastike, unë përshpresoj që ka me rjetë gjithë ka si që duhet edhe në të ardhmen, edhe ndërgjecimi apo vetëdijësimi qytetarve për shëndetin e tyre. Se qytetari me ndoj që du të ketë vetëdijem që du të më kujdes për vete, për shëndetin, pastaj ju jeni që ata që e orientoni për rrugën edhe për formën e një jetesë sa më të mirë. Kështu që faleminderit që ishin në studio. Shpresoj që do të takohemi prapë për me vazhdu këtë bisedë se ka edhe shumë çka për me u diskutuar. Faleminderit shumë për mundësinë e dhënë. Do mandoj për falënderit
ju personalisht tash si media që jam sot, po dhe gjitha media tjera, për aty se në Prishtinë dhe kom thonë dhe disa herë, e kom po dhe mund se një farë perceptimi kur s'ke shumë komunikim, ki perceptim që shpesh mediat janë të ndërësurë me bo vetëm lojmet negative, por me promovimit dhe aktivitet që ki bo në Prishtinë, e kom po që mediat janë shumë gashme dhe atëherë ku ka scenet të mira me i promovu, dhe unë mendoj që këtë aktivitete që ju kini promovu si media dhe unë Prishtinë ka ndihmu shumë që ne me arrit malet të qytari dhe e përmenda vetëm në rastin e vitit kaluar që po kthej prap, por edhe këtij viti, në 6 muajt e parë të vitit kemi pas 60% më shumë mamografisë 6 muajt e parë vitit 2023. Që tregon fushota e kanë diku, domthonë që njerëzit domthonë po vinë me mamografi, po vetësojnë, do kjo vetëm tetor në vitin kaluar kemi pas 5 raste dyshimta. Dhe vetëm në qoftë se njërin kemi arrit me fushot me bin, unë mendoj që secili prej neve që ka dhën ka marr pjesë fushot e ka arrit misionin e vet. Dhe ne në këtë vit e kemë motën çdo hap që bëjmë, ne kontribuojmë për vetësinë për kancer gjiri, domthonë dhe mendoj që kemi arrit qëllimin kur bashkërisht punojmë në këto fushata që janë shumë të rëndësishme për qytetarët e Prishtinës. Faleminderit shumë. E kishim doktor